e hedhur mbrëm në Prishtinë ka vunosur zyrtarisht. UÇK-ja nuk ekziston më. Kanë qënë Generali NATO-s për Europën Clark, administratori OKB-s Kushner, Generali Këforit në Kosovë Mike Jackson, i shefi shtabit UÇK-s Agim Çeku dhe Kryeministri Qeverisë përkoshme të Kosovës Hashim Thaçi, të cilët pas 2 ditë bisedimesh në shkruan mbrëm shndrimin e UÇK-s në Korpusin e Mbrojtjes e Kosovës. Me gjithë se olësit ende nuk janë bërë publike, dihet që nga 5.000 antarë që do të ketë Korpusi i Mbrojtjes së Kosovës, vetëm 200 do të lejojnë të jenë të armatosur, dërsa të tjerët me status të veçantë, ku hynë bodyguardët dhe njerëzit e kërcënuar, do të lejojt armatimi i lehtë. Trupat mbrojtëse të Kosovës do të ndërhyjnë vetëm në raste fatkeqësisht industriale, do të merren me pastrimin e minave dhe me aktivitetet të tjera të kësaj natyre në Kosovë. Komandanti kësaj force do të jetë Agim Çeku. Në konferencën e sot me përshtyp, administratori Kushner ka deklaruar se ky është fundi për fillimi i demokratizimit të ish UÇK-s. Gjithashtu ai deklaroi atë që Thaçi hezitoi ta thoshte mbrëm. Partia e re e Thaçit do të emërohet Partia Demokratike e Kosovës. Janë dorëzuar nga ish UÇK-ja dhe 10.000 armë për të cilat Kushneri tha se ato si përkasin as Kforit. Mbas çarmatimit i takon prisve të ish UÇK-s të bindin botën se din dhe të udhëheqin politikisht Kosovën, dhe këtë duhet ta bëjnë duke funksionuar rregullisht Korpusi i Mbrojtjes së Kosovës, statuti i të cilit është shumë larg UÇK-s së djeshme.